I kom dy jashtë, një kom në Zvicër, një në Gjermani. Me sa punon që ky qitu, e sa fiton që ky qitu, që ata në Zvicër nuk besoj që kanë. Kasap është. Mendimin e kanë veç me ikë prej këtu. Me dalë prej këtu, me shku me punu, me blej kerr t'mirë atje, e mos me pas me prindin punë hiç. 20 vjet kom shku me dele, çoban me dele. Ah, okay. Jem kënaqur, sa jem kënaqur. Ka kispet e shkova në Zvicër. Hiç më nejt atje e marr prap. Mas 30 vjet dash, djali jem ka bo prap dele ka bo. Fill vera ku dal vera nuk kënaqur sa dal atje nëpër fushë, nëpër male, nëpër jetë më mirë se këtu nuk lypi. Unë jam konë Zvicër, 4 vjet kom nejt, sikur 400 vjet më ka dokë Zvicër. Hiç jashtë s'e du. Jam konë Zvicër, jam konë Gjermani, jam konë Austri. Mirë po me vend tonë s'ka, me vend vetin, badi azëm, vendi yt është më i miri. Për këtë vend. Me vend tonë nuk ka i motra jam. Nuk ka interesant për veç me dalë që të ketë ngoje të ledroje, mall shpijën e mall, mërzitë kur pa dalë me thonë dha marë, kur pa vinë pa gëzohen, kur pa shkojnë pa e nëhëm, unë nuk di çfarë nasib. Përshëndetje i nderum. Si po kalon? Mirë. Jo. A nalëm pak se po na bën zhurëm? Po. Qysh po kalon i nderum? Vallahi mirë po kalon, që në xhami kesh. Po pas na pak herë për çini. Se ku fol drekën shkua e pash një smunt që. Ah. Një kështu që t'ja kom smunt Prishtinë. Kesh e pash pak. Qysh është, ai kish kalë? Nisa me shku në, thash të kafe, ta pini kafe, pra të bëjë të xhami. Nalëm nashta pak pa prit, po folna pak për Jo, a jeni mirë, apo lo, që po kalon? Mirë edhe na kështu me punë, sa ndej të Që që po kaloni mirë. Apo na fol diçka për Bellanicën, përveç pastërtisë që njihet ky fshat, domethënë edhe që është një prej fshatrave më të mëdha të kësaj komune, Apo na fol pak ma shumë. Vallahi fshatin e kem shumë të mirë. Po. Jo që veç fshati mirë, po edhe burrat janë të mirë. Edhe gratë. Edhe gratë janë të mirë, edhe vajzat i kemë të mira, këtë të mirë i kem. Pastërtinë e bojnë nivel, po shihni mo vetë, pastërtinë e bojnë shumë. Probleme s'ka diçka në Bellanicë, këqija s'ka. Do me thonë, nguca nuk ka, nuk i lanë nguca, të më ngucë dikush diçka mirë i bin mas. Edhe i bojnë marim me këto punë një herë. Kur fatësia nuk di çka thënë valla për këtë fshat, jep pse fshati im po. po. Të që të në rregull. Unë e di që shkollimin e keni shumë të rëndësishëm. Po, shkollën e kemi në mes. Po, A ke pa shkollën? Po, po. Shkollën e kemi mes aty. Po, po, du me thonë që... Po që nxënësat janë të në pakuar më të rëmë. E vërtet është. Nxënësat pa pakuar, po shkojnë perëndim. Mhm. Ditë të pakuar më pak. Që thonë? Që këtë në më keq. E pse po mendon që po braktisin me të madhe Kosovën? Po, sekush po këqyr jetën e vet. Po. Sekush po këqyr jetën e vet. Po i doket që këtu s'ka, vallaj kush do me punu. Edhe këtu ka. Unë e kam djalin, i kam dy jashtë, një kam në Zvicër, një në Gjermani. Me sa punon që ky qitu, e sa fiton që ky qitu, që e kam thonë, kasap është. Po? Pren gjona, shet e blene me qëto mirët, terë meshe. Po. I ka furrat që terë meshe. Ah, okej. Vallaj, sa fiton, po ky qitu, ty ata në Zvicër nuk, nuk besoj që kanë. Fort mirë, kush do me punua këtu ka? E vërtet është kjo, po. Prapa e ajo po, nashta ajo dëshira. Mendimin e kanë veç me ikë prej këtu. Po. Me dalë prej këtu, me shku me punu, me blej kerr të mirë atje, me vozit me kerr, e mos me pas me prindin punë hiç. Me thonë bim pare, bim pare me qëto. Sa vjet i ki ti? Unë i kam 73. 73 vjet, dhe a ke menu A e ke menu najherë gjatë jetës tane me braktis Kosovën? Kur hiç? Kur hiç? Unë jam konë Zvicër. Unë jam konë Zvicër, po s'më ka nejt e që. 4 vjet kom nejt, sikur 400 vjet më ka dokë Zvicër. Hiç s'e du më, hiç jashtë s'e du. Jam konë Zvicër, jam konë Gjermani, jam konë Austri, jam konë në Belgjikë, jam konë në Holandë, s'kom lonë vend për atëherë, më është mos protestë që Kosovën me bon kështë të lirë, sikur sot, di? Po. Mirë, po me vend tonë s'ka, me vend vetin, badi azëm, vendi yt është më i miri, për këtë vend. Me vend tonë nuk ka i motra jem, nuk ka. Unë jam i kënaqur me vend tem. Jam i kënaqur. E djemtë e tu që i paske në mërgim, domethonë, a kanë mendu najherë me lanë mërgimin edhe mu kthy në Kosovë? Jo, nuk pa vinë. Merresh edhe me biznes, pa. Ata që janë shku nuk pa vinë, ky që janë këtu, a shku në pak, i ka këshu senet, kur tha nuk shkojti. Se ky, ky që ka për me punë do, po. atje s'pi shkohet atje. E që shtu Bellanica mos i përshini. E me qa merren bacë banorët e këtij fshati? Ha? Me qa merren? A merren hiç me Vallaj kanë vallaj kanë shumë gërbetit më shumë. Në gurbet janë. Vallaj më shumë gërbetit i kanë shumë motra jem. Mm -hmm. me gërbet më shumë janë të i kanë shumë gërbet më shumë. E hiç nuk po më pëlqen që kanë kop gërbetit ka shumë. Se nuk bën këtu pa punu diçka. Mu më ka ra me vizitu shumë fshatra edhe pe shoh që ndoshta po largohen pak prej bujqësisë edhe blegtorisë. Pse po mendon që rinia, po jo veç rinia, po njerëzit në përgjithësi nëpër fshatra nuk po dojnë mu marrë me blegtori edhe bujqësi? Motër, unë. 20 vjet kam shku me dele, çoban, çoban me dele. Ah, okay. Jem kënaqur, sa jem kënaqur. Edhe ka kispet e shkova në Zvicër. Hiç më nejt atje e marr prap, deri të kanë hjek tash pas 20 e kusur, mas 30 vjet tash djali ka bo prap dele ka bo. Ah, okay. Fill vera ku del vera nuk klonë sa dalë atje nëpër fushë, nëpër male, nëpër ti të shumë herë të. Ah, po. Po të shon, po. Mi pas po intervista. Unë jeta jam është, jeta jam është këtu. Jetë ma mirë se këtu nuk lypi. Si. Unë për vetë, po, për, për trupin tem, po, për. Që jetë si pa ka qef, o, nuk, nuk o interesant, për, veç me dalë që të ketë ngoje të ledroje, mollë shpine, mollë, mërzitë kur pa dalë me, kur pa dalë, me thonë dha marë, kur pa vinë pak zonë, kur pa shkojnë pa e nëmë, Unë nuk di çfarë është nasib. Sidomos delet, unë mendoj që janë shumë të bekume po, dhe çdo intervistë që e kam pas, do me thonë me çdo, pe thon kështu me çdo fermer, kum kalu tepër mirë. Po prapë po më pengon që ndoshta nuk po dojnë mu marrë fort me këtë pjesë. Allah i bota. Ndërkohë që ka edhe fitim. Unë i thash djalit tem pse i more këtë dele se këtë të mashtrojnë, dhe të thonë se ka më shka mirë me qëtë sen. Mirë po tash, Allah e pizat me të. Me dele. Dhe krejt punë t'i bën, po atë të si që të tyne. Ju se janë të bekume edhe. Që të thujnë ashtu. Po tash ti a pakun nuk pa kem gjinë kush i këqyre, kush i rune. Për mm. Po ti nipa mesa ki? Kam nipa, kam mesa, kam jashtë, kam edhe ma shumë. A, jashtë, ja, jashtë. Krejt pak i kam këtu. Po. Edhe a po sheh prej rinisë ndoshta dashni për fshatin, për bujqësinë, për blegtorinë? Për gjeneratat Jo, motër, jo, o jo, i motër, mëse përpara, kur dishe në fushë, çdo kënd sheshe gjenë, tash nuk ka mo, nuk e do më kush, nuk e do më kush punëtori, nuk e do me dalë me, s'dojnë bujqësi, s'pe dojnë, nuk pe dojnë. Do më jena sjellë për rreth një orë e gjysmë në këto fshatra të po sot, po? edhe asnjë banor, tre banor i kena taku krejt. Me dalë jashtë s'ka hiç. Me dalë fushë hiç si. Po jo, jo, nuk pa, do me thonë veç jo. rrugëve tu e prit autobusin ose jo, diçka, po muj me thonë që krejt qëto fshatrat përreth i kena vizitu, qashtu, qashtu. edhe asnjë banor. Jo, valla jo. Edhe është pak e dhimshme se është tu braktis me të madhe, sidomos fshatrat janë tu braktis shumë. Edhe jo veç në mërgim, po ndoshta pe synojnë pak ma shumë edhe qytetin. Edhe atë zhurmën e qyteteve. Po qashtu, qashtu. Po, ti a e kishe lënë Bellanicën për një banesë kur, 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 kur. Ja, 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 ja. Unë me pas punë në Prishtinë, qatë ditë kur vim për Prishtinë, kryt ka me mritë. Ti, ti mi donë, pi është unë për këqyri, Prishtinë, ti ladra ka dush në rrugët Prishtinës, sot mund gjonë letra, shishe, sene, këtu, që këqyre, mos me gjetë dikon një, një, një letër, dikon, s'mon, hiç nuk ko, hiç, hiç, që, që ku janë konë të tila. Nuk Edhe po më pëlqen që jeni të Dohonin kur, kur ta pi, unë se pi tash, dohonin, dohonin kur ta pi, e cigare shkojnë në pjesën e tij kohë. I nderum, për fund mos të marr ma shumë kohë, apo na apo apo i jep një mesazh gjithë atyre që e shikojnë këtë video. Valla po jap një mesazh. Kujt po i drejtohesh? Valla unë po i drejtohna rinisë. Mos mashtrohen se me vend Kosovës nuk ka motra jam. E kemi lyp Kosovën në Republikë, edhe Republikë e kemi bon shyqyr Zotit që na ka prunë Zoti me Me s'me dalë shkaj, me na zanë pritën, gdeqë, boga t'ja nesër, breshtë e jo, së kërë që në ka zajë batë, e në ka të shkit, e tash më knash këtu, unë po thom, jap një mesazh rinisë me konë Kosovë, më këthy, se edhe këtu ka punë. E vërtet, po. Ani, duhet me konë dikush atje, veç, a bashkë ashtu krejt, bashkë kush atje nuk banë. Mu pa merr mene, ma të mendimin tem, motër, misim, misim pyte, që tonë, që tonë, ma ditë tem, se, Nuk kom ditë më me ditë me fol. Edhe një mesazh shumë të mirë fole prej prej zemrës po, tonë, kështu që të falenderoj shumë se është e dhimbshme, kena luftu për qëtë liri, edhe me ik prej kësaj lirie, do me thonë është pak, jo pak, po është jashtëzakonisht. Na pe bëm të një farë sefa, pse ne bëm një farë sefa. Po edhe të njëjtën kohë unë mendoj që edhe institucionet duhet me duhet me bo diçka për me i mbajt edhe me i punësu të rit edhe me i me inkuraju me qëndru po, këtu. Po. Se ndryshe zgjidhje nuk ka tjetër. Faleminderit shumë i nderuam. Edhe për ju faleminderit. A mundesh me na prezantu? Me të mirë po. Ilaz Idriz Zogaj, fshati Bellanicë. Faleminderit. Ilaz Idriz Zogaj. Falenderoj shumë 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 faleminderit. Sukses edhe gjithë të mirat.